Miri, që është drejtësinë në Shqipëri e vrau Katovica, që qytetarët shqiptar po e vret Katovica, që qytetarët shqiptar po e vret ligji 7501, që qytetarët shqiptar po nxiten që të vrasin njëri tjetrin, po nxitet Kastile Katrahura, Kastile nxitet me qëllim që të mos ketë drejtësi dhe qytetarët marrin drejtësinë në dorë. S'ka drejtësi që e bën atë urrëtie, atë veprim qytetarit shqiptar. Nuk po themi për atë ekonomin që u hofner në Vlorë, për punë pronash. Dhe nuk po merret drejtësia me pronat e këtyre mamusëve në Lans, gjirin e Lansit. Pare, nuk merret me asnjë. Kemi shumë për drejtësinë zotëri. Por nuk është drejtësia që shpajtore, se organizimin e sistemit gjyqësor në Shqipëri e bën politika, e bën kjo partia Rilindjat, që quhet sot partia Dinamës. Këta e vranë gjyqtarin. Këta e ekzekutuan gjyqtarin. Mos shikoni dorën. Shikoni çfarë po ndodh në Shqipërinë me drejtësinë. Nuk e di zoti gazetar, nëse keni vajtur në gjykata dhe nëse keni probleme me drejtësinë. E kuptoj do të thotë kesh 8 vjet që nga 2017 deri më sot pa marr, unë jam avokat, çështjes nuk kam marrë asnjë përgjigje. Për çfarë arsye? Janë bërë, vetë thonë që janë bërë dosje të mal. Kush i bëri dosje të mal? S'ka gjyqtar të organizojnë drejtësi, ka gjyqtar. Me mira ka jurist. Me mira ka djem dhe vajza të reja për të bërë gjyqtare prokuror. Jo, detyrojnë këta gjyqtarë fatkeqës, se janë fatkeqin, të gjithë ata gjyqtarët të zotëri që punojnë sot në sistemin e drejtësisë janë fatkeqin. Janë fatkeqës, sepse janë të detyruar të punojnë në ato kushte mizerabël, dhe kanë shpikur dhe një term të ri, u gjykua në dhomën e këshillimit, thotë, pra u gjykua me 4 mure. Këto janë skandalet e drejtësisë. Popullit i ka ardhur këtu. Them, inshallah qoftë e fundit kjo që është bërë sot. Them dhe i brisiri e shtetit, i brisiri ambasadës amerikane, lërë një sloganet dhe marrëdhëniet diplomatike me këtë klik të ndyrë kriminale. Ndërpresim marrëdhënie diplomatike me të. Dilini sot populli shqiptar se po shkatërrohet. Prandaj po ikin shqiptarët, nga drejtësia po ikin. Avokat, po ky rast mund të ishte parandaluar sepse autori e ka denoncuar disa herë në media që po i bëhet një padrejtësi sipas pretendimit të tij. Pse nuk u mora asnjë mas? Ju thoni që autori ka bërë disa denoncime në media. Pse nuk u mora asnjë mas lidhur me denoncimet e tija? Prandaj them unë që ditë për ditë them që krimet më të mëdha në Shqipëri bën prokuroria shqiptare. Se ky njeri që ka bërë këto denoncime në media, ky duhet thirrur. Dhe duhet thënë, hajde këtu, si e ke hallin, të ulesin këm kryqë të sqaronin problemin. Jo zotëri, po i shërbejnë interesave të caktuara dhe prokuroria dhe gjykata. Nuk i shërbejnë drejtësisë, i shërbejnë atyre që i paguan, i shërbejnë atyre që kanë krijuar banda kriminale dhe që kanë bërë krime sa të duash në Shqipëri. Dhe po vazhdojnë të bëjnë krime të pacenuar. Kemi 3 miliard euro të vjedhura nga politikanët shqiptarë, se s'po bëjnë asnjë prokurorët, që sa arrestohet njeri. Të bëjnë mund, këto s'ka nevojë që të bëjmë koment, jap një mendimin tim, apo të flisni ju, jo, këto janë pashiqare, bëjnë tjetër për diell. Bëjnë me qëllim që të vrasë shqiptarët. Dhe del të lallë telefoni atje dhe thot të lallë telefoni do mirëni atë, do mirëni këtë, do fitoni atë, do fitoni këtë qenë këto more. Si ore i hanë sapuni për djathë shqiptarët vazhdojnë akoma. Avokat, por Rama tha do forcojmë kodin penal tani, do i shtrëngojmë rregullat.